Më 31 janar të vitit 1997 ndodhi njëra nga petejat e para madhore të pjestarve të ushtërisë qlirimtare të Kosovës. Tre strategët Zahir Pajaziti, Hakif Zeynullahu dhe Edmond Hoxha ishin duke udhëtuar nga Prishtina në drejtim të ushtrisë, derisa grupi i tyre zbulohet nga sigurimi serb, të cilët kishin vënë prit në fshatin Pestov, ku të tre bien heroikisht në luftë me ta. Aktivitetet ushtarake Zahir Pajaziti i filloi gjatë viteve 90-ta. Në rrethanat e krijuara gjatë grevave të përgjithshme në Kosovë të mbajtura më 3 shtator të vitit 1990, Zahiri dhe aktivistë tjerë filluan të punojnë për ngritjen e një rrjeti sigurimi në Kosovë. Si rezultati kësaj pune, Zahiri dhe aktivistët e Orlanit krijojnë shtabin e njësisë guerrile në Orlan. Në vitin 1991, pasi që në Kosovë fillojnë që punët e ilegales të koordinoheshin me legalen, Zahiri shkon në Shqipëri për qëllime ushtarake. Me të kthyer në Kosovë në vitin 1992, grupi i tij zbulohet dhe Zahiri i duhet të kalojë në ilegalitet për disa muaj. Deri në vitin 1992, ai kontribuoi në furnizimin me armatim të shtabeve të krijuara në rrethinën e Orllanit. Gjatë vitit 1994, Zahiri filloi të angazhohet edhe në pjesë tjera të Kosovës për krijimin e UÇK-së. Kështu ai është një nga themeluesit e shtabit të përgjithshëm të UÇK-së dhe antar i tij nga fillimi, nga ku fillon të bëhet koordinimi i aktiviteteve politike dhe ushtarake. Zahiri shquhet në këtë kohë si organizues dhe zbatues i shkëlqyeshëm i sulmeve guerrile ndaj forcave serbe në Kosovë, po veçanërisht në rajonin e Llapit. Më 31 janar të vitit 2008, në 11 vjetorin e rënjes, presidenti Kosovës Fatmir Sejdiu i akordohi Zahir Pajaziti dekoratën më të lartë shtetërore të Kosovës, urdhrin Heroi Kosovës. Zahiri ishte drejtuesi njërës nga degët e mëdha të luftës, që më pas natyrshëm është shkrirë në ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Duke qenë drejtuesi njërës nga degët e mëdha të luftës, ai ishte njëkohësisht edhe njërin nga bashkëkrijuesit e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Edmond Hoxha ishte unikasi që kishte ndërmend të krijonte për masat e reja të traditës së tij familjare apo të Kosovës. Duke qenë se në moshën 6 vjeçare, kur ishte ende fëmijë, kishte parë pranimin e Burgosin e të vëllait të tij të madh Gjavitit. Duke qenë se nga kjo kishte parë se kishte pasur dhimbje, por nuk kishte pasur thyerje. Ai kishte vendosur të bëhej shtyllë mos thyerjes, sado e dhimbshme të kishte qenë kjo. Hakif Zeynullahu ka një kontradikt mes heshtjes së tij dhe punës së bërë prej tij. Nëse heshtjen e ka të jashtëzakonshme, punën e ka po ashtu të jashtëzakonshme. Është një nga rastet më të veçanta të luftës, ku një figurë e rëndësishme si ai të ketë qëndruar me një natyrshmëri të thellë në vendin që ishte caktuar si zëvendës i Zahir Pajazitit dhe ndihmës i tij, dhe gjithë kjo të ishte shumë e heshtur.